na kemi biseduar edhe me mjek jo musliman. Po. Rastin e smundjes. Ata na kanë vërtetuar, jo një, po shumica e mjekëve, na kanë vërtetuar se kur kemi pacient besimtar, pa marrë parasysh çfarë smundje ka të rëndë, e kalojmë trajtimin e tij, smundjes së tij shumë ma lehtë për dallim për atij që na vjen me smundje të ngjashme apo të njëjtë, mirë po i mungon besimi. Do thotë, mungesa e fuqisë morale të ki i dyti është pengesë më e madhe se vetë smundja. Ne du të punojmë që të ngrisim moralisht atë që pastaj të bëjmë ndonjë ndërhyrje, ndonjë operacion ose ndonjë ndërhyrje tjetër. Të besimtarët e kemi shumë lehtë, ata e kanë moralin shumë lart, edhe neve vetëm na duhet të ndërmarrim atë që na jep mundësi mjekësia, çka kemi mësuar nga mjekësia, çka kemi zbuluar nga mjekësia. Ama besimtari do thotë pjesën morale ka të garantuar. Dhe për këtë arsye, edhe në këto situata dëshesh rëndësia e besimit, edhe rreziku nga mos besimi ose në këtë rast nga ateizmi,